që përpiqem jetës t'i gjej diçka të bukur dhe të mirë në çdo sekond. Dua të jem shumë e lumtur për gjërat që kam dhe dua të vlerësoj çdo gjë të vogël që kam në jetën time. Jam studente në Fakultetin e Drejtësisë. Kam një rreth të vogël njerëzish që konsideroj shumë të afërt me të cilët kaloj kohën edhe orët e përvitshmërisë time. Mendoj që lumturia vjen tek njerëzit me të cilët ke me këndan gëzimet, arritjet. Po, unë dua shumë televizionin, dua shumë kinematografin. Përpiqem që mos ta lejoj përgjithsisht teknologjinë të më ndërhyjë në kohën që unë kam për veten time apo për njerëzit e mi të afërt. Do kisha shumë dëshirë të isha regjizore, do kisha shumë dëshirë që në një formë të artit të angazhohesha dhe pse jo ta kisha dhe profesion. Unë kam shkruar librin tim të parë kur kam qenë 9 vjeç. Mendoj që kam shkruar atë që kam dashur të lexoja si fëmijë. Do të kisha shumë dëshirë që ta ruaja këtë pasion dhe ta ndiqja pse jo deri në fund të jetës. Cindy, çfarë të frymëzoi të shkruaje librin tënd të parë? Unë kam shkruar librin tim të parë kur kam qenë 9 vjeç dhe mendoj që nisi si një histori dhe si pasojë e një kreativiteti që unë kam treguar që e vogël. Adhuroja lëndët e lidhura me artin, me kreativitetin, e bënim teatr në shkollë fillore, gjuhë shqipe që unë e pëlqeja dhe e studioja me shumë kënaqësi. Dhe mendoj që të gjitha këto pasionet të mia të lidhura me imagjinatën dhe me artin e fjalës më shtyn që të nisja të bëja një histori për fëmijë, kam qenë e vogël dhe mendoj që kam shkruar atë që kam dashur të lexoja si fëmijë. Me këtë logjik dhe me këtë mendim duhet të kem ecur, mendoj në ato vite se u bë pak kohë. Dhe ajo historia mori një formë dhe doli një libër i vogël, po mendoj shumë i bukur për fëmijët e asaj moshe. Si ka ndryshuar stili yt i të shkruarit nga libri i parë tek i treti? Mendoj që ka ndryshuar shumë, edhe unë jam njeri që siç e lavdëroj veten kur ndiej që e meritoj për një punë që kam bërë, ashtu dhe e kritikoj kur gjykoj që gjërat që bëj nuk janë në nivelin që do të kisha unë dëshirë, por mendoj që ka ndryshuar shprehia, me kalimin e viteve unë kam lexuar më shumë dhe duke lexuar më shumë perfeksionon dhe mënyrën e të shkruarit, gjen veten si shkrimtare e re, çfarë të pëlqen ty të lexosh dhe si mundesh ti atë ta përkthesh në shkrim, gjen zhanrin ku mund të bësh një punë më të mirë si shkrimtare dhe mendoj që formimi, edukimi, shkolla, të lexuarit, shprehia ka ndryshuar dhe mënyra se si unë e shijoj si shkrimtare eksperiencën dhe sa i dedikohem. A ndjek në një ritual kur shkruan? Unë e kam të vështirë të shkruaj në shtëpi. Dua të dalë edhe të ulem në një vend të qetë jashtë ambientit të shtëpisë sepse aty kam më shumë shpërqendrime dhe kam tendencën ta anashkaloj. Cila është pjesa më e vështirë në procesin e shkrimit për ty? Për mua ka qenë gjithmonë gjetja një ideje të mirë. Mendoj që hapi i parë është të kesh një ide të cilën e di se si do ta zhvillosh. Dhe kjo ka qenë ajo që mua më ka marrë vite për librin e tretë. Unë nga libri i dytë deri në të tretin kam marrë rreth 5-6 vite pushim, nuk kam shkruar, nuk kisha një ide të mirë, kur shkruaja nuk e shija veten që po shkoja aty ku doja me krijimin që po bëja, kështu që kur gjeta historinë për thrillerin e tretë që kam shkruar, ai ka qenë një moment që mendoj kam kaluar atë writer's block që quhet, që kisha prej vitesh. Dhe ky është momenti, nisja që unë gjej periudhën më të gjatë për ta bërë. Si e di kur një libër është gati për botim? Është një proces shumë i gjatë, sepse unë përgjithsisht me librat e mi, në momentin që i përfundoj, kam tendencë t'ju kthehem edhe t'i lexoj nga faqja e parë, nga fjala e parë, të korrigjoj punën time, sepse gjatë periudhës kur po shkruan ti nuk e di se çfarë jete do të marrin ngjarje, të paktën unë, ka shkrimtarë që kanë një ide se si ngjarja do të zhvillohet dhe do të përfundoj. Unë parapëlqej t'ja lë mendimeve dhe imagjinatës time përgjatë librit, kështu që mendoj që jam gati ta dërgoj librin në procesin e redaktimit edhe të botimit, kur shikoj që ngjarjet
kanë krijuar një rrjedhë logjike të mirë deri në fund dhe fundi nuk është tërësisht një absurditet, po lidhet me zhvillimin e librit dhe bën sens për zhvillimin e librit. Çfarë ke mësuar për veten gjatë këtij udhëtimi si autore? Mendoj që jam lidhur më shumë me shkrimin gjatë kësaj eksperience. Mendoj që kam marrë kohën time ta shijoj çdo ditë dhe çdo muaj që kam shkruar dhe mendoj që më ka shërbyer mua shumë që të gjej veten në zhanrin që mendoj se përshtatem më mirë si autore. Unë kam shkruar libri i parë ka qenë një aventurë për fëmijë, i dyti një romanc dhe ky është një thriller dhe mendoj që zbulova që jo vetëm si lexuese më pëlqejnë veçanërisht thrillerat, por dhe si autore mendoj se mund të bëj dhe në vazhdim një punë të mirë me thrillerat. Si ka ndikuar fama, vëmendja publike në jetën tënde? Unë jam rritur si vajza e një artisteje e cila domosdo ma ka transmetuar edhe mua atë qasjen publike dhe atë vëmendjen e njerëzve që e kam patur më shumë nëpërmjet saj. Unë nuk kam lejuar ndonjëherë që fama të më ndikoj drejt për së drejti në jetën time apo në karakterin dhe në personalitetin tim, sepse nuk kam zgjedhur një profesion që më vë mua në qendër të publikut apo në qendër të vëmendjes. Unë jam përgjithsisht njeri diskret, rrjetet e mia sociale janë private, jeta ime private është e tillë dhe unë dua ta mbaj të tillë. Nëse ka një gjë që më lidh me një publik më të gjerë mua si Cindy përtej familjes time është vetëm shkrimi. A mendon se do vazhdosh të shkruash përgjatë gjithë jetës? Do të kisha shumë dëshirë që ta ruaja këtë pasion dhe ta ndiqja pse jo deri në fund të jetës, sepse jam një njeri që artin e dua shumë dhe jam e lumtur që kam gjetur një mënyrë që mund ta transmetoj, mund ta sjell veten time, mendimet e mia tek njerëzit nëpërmjet shkrimit. Kush është Cindy pas librave? Unë jam një njeri që përpiqem jetës t'i gjej diçka të bukur dhe të mirë në çdo sekond. Dua të jem shumë e lumtur për gjërat që kam dhe dua të vlerësoj çdo gjë të vogël që kam në jetën time. Gjej lumturinë te gjërat e vogla. Jam studente në Fakultetin e Drejtësisë. Kam një rreth të vogël njerëzish që e konsideroj shumë të afërt me të cilët kaloj kohën edhe orët e përditshmërisë time. E pëlqej shumë filmin, kështu që kaloj shumë kohë edhe duke parë filma edhe para ekranit. Kam qejf të lexoj kur nuk jam duke shkruar, kështu që Si do ta përshkruaje veten për dikë që nuk ka lexuar ende asgjë nga ty? Unë jam përpjekur shumë të krijoj një libër i cili është interesant për lexuesin dhe ecën, ngjarjet rrjedhin dhe të vjen natyrshëm që ta përfundosh veprën. Dhe jam përpjekur, siç edhe thash në fillim me librin e parë, të shkruar diçka që unë si lexuese do të doja ta lexoja dhe mendoj që edhe lexuesi do të kuptoj për mua mënyrën se si unë parapëlqej të shprehem edhe se si i lidh mendimet edhe shprehjet e mia. Cilat janë gjërat që t'i japin paqe përtej fjalëve dhe letrës? Familja ime, njerëzit që unë kam zgjedhur t'i bëj pjesë të ngushtë të rrethit dhe të jetës time. Mendoj që lumturia vjen tek njerëzit me të cilët ke me këndan gëzimet, arritjet dhe mendoj që kjo është përmbushja ime më e madhe. Cila është rutina jote e përditshme kur nuk je duke shkruar? Zakonisht dita më gjen disa orë në universitet. Kjo është pjesë e rutinës së përditshme. Pastaj përpiqem të bëj kohë për shoqërinë time. Zakonisht kam një rutinë time që më pëlqen të eci shumë. Kam dëshirë të paktën 1 orë, 2 orë t'ia dedikoj aktivitetit fizik në palestër, jam pak dembele, po përpiqem dhe për atë ta bëj kohën dhe me shumë dëshirë gjej kohë që të eci në natyrë jashtë vetëm. Përveç letërsisë, a ka forma arti të cilat të frymëzojnë? Po, unë dua shumë televizionin, dua shumë kinematografin. Ka qenë një ndër degët e para që unë kam dashur të ndjek. Regji, filmi dhe skenar. Skenari përputet shumë mirë edhe me pasionin për letërsinë, po filmi më pëlqen shumë si formë e artit edhe e kam zhvilluar si pasion dhe si dëshirë që e vogël. A ka ndonjë hobi që të ndihmon të qetësohesh ose të rimbushësh kreativitetin? Po, unë dëgjoj shumë muzikë,
dhe e vogël edhe kërceja shumë. Tani vë kufjet edhe mund të dëgjoj muzikë me orë të tëra dhe ajo më rechargjon energjit. Ke rrjete sociale? Kam. Sa kohë qëndron në to? Unë kam një profil timin në Instagram, kam një profil timin në LinkedIn. Qëndroj më shumë kohë në Instagram se sa në rrjetet e tjera sociale apo në aplikacionet e tjera, por përpiqem që mos ta lejoj përgjithsisht teknologjinë të më ndërhyjë në kohën që unë kam për veten time apo për njerëzit e mi të afërt. Kur kam kohë të lirë, absolutisht që qëndroj dhe unë në rrjetet sociale dhe jam bërë pjesë e rrethit të teknologjisë si të gjithë. A ka disa kauza ose tema sociale për të cilat ndihesh më e lidhur? Po, unë jam marrë para pak vitesh me aktivizmin rinor. Jam përfshirë pak në politikë ngushtësisht me politikat për të rinjt. Dhe mendoj që hapësirat e mira për edukim të rinjve, për shkollim të mirë, për internshipe të mira, për punësim dhe për shpërblim në aspektin financiar të mirë të rinjve janë disa tema që unë jam përfshirë vetë prej vitesh dhe jam përpjekur t'i shoh pak më nga afër dhe që vazhdoj dhe më interesojnë shumë. Kuptohet si një e re që edhe unë së shpejti hyj në marrëdhënie pune dhe shikoj pak në një qasje më personale tani. A ka diçka që njerëzit do të habiteshin, po të dinin për ty? Nuk e di çfarë mund të jetë diçka interesante, po për shembull një pasion im që unë e kam pas treguar më e vogël në rrjetet e mia sociale, tani nuk para tregoj më, është që mua më pëlqen shumë të gatuaj. Nëse nuk do të ishe shkrimtare, çfarë mendon se do të ishe, me çfarë mendon se do të merreshe? Do kisha shumë dëshirë të isha regjizore, do kisha shumë dëshirë që në një formë të artit të angazhohesha dhe pse jo ta kisha dhe profesion. E shoh veten, e shoh edhe si skenariste, e shoh edhe si regjizore. Këtë e kam parë gjithmonë, pa çka se nuk e ndoqja edhe mbetet e hapur. Sindi, faleminderit. Faleminderit.